past më nëzis dhe këna nëzohë rrugën të kufindim të Mitrovicës, Mitrovicës Këndraj, që të thyrat e fosja e lëmune. Tare ka morë pjesë edhe djoli Hamza Shorit. Aty vjenë më lafaqu me sigurimin e vusicit. Shkujnë vitë të cahur, apo shkujnë 6 vitë u banën. Onë e dikon rrëth ures 11 natës, ku më dëgju që ka morë vusicin e Skëndrajt në boj. Edhe ku morë vëprimin sekretarit degës, unë i kom të hirë veterant. Gjithë veteran sa ku mujtë me mërit dhe e mëngjes, në mëngjes dikon në ura 6, 5 në mëngjes dhe këna nëzohë rrugën të kufindim të Mitrovicës, Mitrovicës Skëndrajt, që të thyrat e fosja e lëmune. Edhe në 5 në mëngjes dhe nga dole aty, folë veteranve, edhe një pjesë qytetarve, po në natë protestë tani ka morë pjesë edhe djoli Hamza Shorit, Bekim Jashorit, që konë sekretari i komunës Skënderojt në atë ku. Aty, pas në mëngjesit, ju kom tutë që nuk po mujna më mujtë një farë organizimi me bo se ishë pak e vunë edhe ishë heret për me dollë, po orë veteranët kënë shumë të organizumë, patë në vullnetinë shumë të madhë me dollë, edhe dollëm janë gjënë në vullën. Po anejna ku i na dollëna mas pare herë, të fosja në mune, anejna nuk patë mundësi me në rrugë, unë mërë në mujë informacione që dojmë i rrugë, anejna këtë pjesën për i stubë, së është një rrugë që i pjesën ma trëpë, anejna bjeshve. Ta ne këmë që një grupë veteranë, në atë pjesën anejna të Bonja të Syrgona. Aty vjenë më lafaqu me sigurimin e vusicit. Vusicin se kalomë së dhe aty, o e nërë kjerët të vusicit. Se kalomë hi këta veterantë, qatë i sigurimi që hi se dhe kanë mëri këta për Skëndrojtë që në shku atje. Do me thonë, ju kanë përpakë, ju ka jenë hi aty mrena, e tani policia ju një kanë qitë me... Jo me kjerët i kanë lomë aty, i kanë qitë komë. Edhe nga s'kena doshë me bua është tani probleme për shkakt policisë, nga kena respekt për policitë hunë. Që ishë bo pak me molla, ja, kështë mësë me pasko policia ju në. Kishte gjithashtu edhe pankarta në atë ko, sot po është disa pamje, qka cilat ishin ato mesajë që i keni shkru në ato pankarta? Ta është më kujtu e në kretë ato pankarta që e në kotë shkru në shtu kretë. Të një përshë, vëqish nuk kalon, vëqish këthehu. Se ta shkru gja ku e gotë, po edhe sëdë nuk kalon anejna. Pashku që shtojnë në alakatorën, pashku gjohë këtë dhe në gungë, po shteti ju nuk dhëtë milion. Na, se nga dërnica i nga sinë midis, na nuk dhëtë milion asë pjesë tira me i, pa kërku folje në shteti sërbë. Për masakrat që jenë bonë, për vroset që jenë bonë, për krimet që jenë bonë, thmi, dëdhënun, dhe në thonë, a i dhëtë me kërku folje edhe me pranun publikisht,